PM. Tre gra të mbajtura peng prej plot 30 vitesh në Lambeth, një zonë në jug të Londrës, kanë mundur të lirohen pas një operacioni të kujdesshëm policor që filloi më 25 tetor. Grat janë shtetase malajziane 69 vjeç, një irlandeze 57 vjeç dhe një britanike 30 vjeç, të cilat ishin mbajtur për 30 vjet peng në një shtëpi nga dy të arrestuar, një burr dhe një grua të dy 67 vjeç. Policia kishte nisur një hetim një muaj më parë, pasi organizata Freedom Charity ka raportuar se ka marrë një telefonat nga një grua, e cila ka thënë se po mbahet peng prej dekadash. Në një deklaratë për shtyp, inspektori Kevin Highland, nga njësia kundër trafikut njerëzor, u shpreh se ka parë raste ku njerëz janë mbajtur peng për 10 vjet, por nuk ka parë kur një rast të kësaj përmase. Ai shtoi se gratë gjatë kësaj periudhe kishin bërë një jetë shumë të kontrolluar, ku shumicën e kohës e kishin kaluar brenda shtëpisë. Ai tha se gratë nuk kanë raportuar për abuzime të mundshme seksuale. Tre gratë deklaruan se ishin ndier gjithmonë në rrezik dhe se ishin shumë të tmerruara, ndërsa kryetari e organizatës Freedom Charity, Aneta Prem, tha: Do të jetë shumë e vështirë për këto gra që të rindërtojnë jetën pas 30 vitesh të kaluara brenda mureve të një shtëpie. Kjo është një histori që ngjall shpresa të mëdha për të gjithë njerëzit që mund të gjenden në situata të tilla dramatike. Grat kanë njoftuar organizatën me anë të një telefonate më datë 25 tetor, pas së cilës policia ka nisur me njëherë hetimet. Autoritetet deklaruan se ka patur disa vonesa në arrestimin e dy pengmarrësve, ndërsa policia po mblidhte faktet